Divorci po zhndërrohet gjithnjë më shumë në një fenomen shqetësues në Korçë. Vetëm gjatë vitit 2024 në gjykatën e shkallës së parë janë regjistruar plot 750 kërkesa për zgjidhje martese, thuajse 2 rasteve të vitit 2023, ku numri i kërkesave kishte qenë 402. Burimet siguruara pranë gjykatës së Korçës bëjnë me di se kjo rritje tregon qartë për keqësimin e klimës brenda familjes dhe faktorët që po e nxisin këtë prirje janë të njëjtët si çdo vit: emigracioni, varfëria dhe dhuna në familje. Në rastet kur divorci lidhet me emigracionin, po shohim ndarje edhe në martesa të gjata ku çiftet janë ndarë për një kohë të gjatë për shkak të jetës jashtë vendit, shprehet i njëjti burim. Ndërkohë që për martesat brenda territorit janë më së shumti çiftet e reja që u drejtohen gjykatave për zgjidhjen e martesës. Rritja drastike e kërkesave për divorc nuk është thjesht një tregues statistikor, por një kamban alarmi për problematikat sociale që lindin si pasojë nga ndarja e pasurive dhe konfliktet ligjore e deri tek ndikimi emocional e psikologjik tek fëmijët. Kjo situatë kërkon vëmendje të veçantë nga institucionet dhe strukturat sociale, jo vetëm për të menaxhuar pasojat, por edhe për të adresuar shkaqet rrënjësore që po destabilizojnë familjen shqiptare në juglindje të vendit.